Po me zë dhe figur, zoti Basha tha se do të ishin gati listat më 31 mars, 31 mars i kaloi, u duk shumë si një premtim elektoral, nga ta që nuk bajen kur. Jo, më kujtohen në bisedat tjera që kemi pasur së bashku në frontline, flisnit edhe për autobuzin Falas, që ishte edhe bënit edhe këto paralelizmat, të kundërshtarit tuaj së kohet të Belindit. Me gjithatë, Lulzim Basha, a i gënjeu demokrata, apo i shqeu me Luk Boshe? Jo, a i thot që, për djove, tha që, me qëllim tha që një vit para, qytetarët të din kush janë kandidatët e tyre. Po të nisemi nga fraze dytë, nga kjo e dyta, ende një vit dhe në zgjedhje nuk ka shkuar akoma. Zoti Basha përdori një datë. Një minutë, pra. Është që përdor data shumë i bëri, sepse vuri një afat. Dhe Partia Demokratike në këto moment që flasim ne... Dhe që nuk respektua kjo datë, shumë i bëri, apo jo? Okay. Për mendimin tim, unë do të argumentoj. Unë personalisht them që jo 31 mars, pas 31 prill, unë personalisht. Sepse duhet të shikoj pak si do të bëhet dhe sistemi zgjedhor. Me qëllim që në bazë të sistemit zgjedhor, dikush që ka për të kandiduar, shikon i leverdis apo si leverdis që të kandidoj, pavarësisht ofertës që do t'i bërti si parti politike. Pse? Se po të jetë me lista të hapura, me Shqipërinë një zonë elektorale ose katër zona, si që flitet, që mund të jetë një hipotez, a i mund të ketë më shumë interes dikush që të futet në këtë sistem. Me një sistem me listat mbyllura, ndoshta nuk ka interes të futet. Me sistemin aktual që do të mbaj Rama me Berishën, me marrëveshjen e 2008-ës. Kështu që, për mendimin tim, kjo duhet të shkonte paralelisht. Gjithsesi, Basha bërë një premtim, dhe Partia Demokratike, në moment që ne flasim bashk, ka filluar pikërisht këtë proces. Por pa mbyllur mirë procesin e organizimit të Partisë Demokratike në nivel vendor, në nivel degësh, për zgjedhjen e kryetarëve dhe të kryesive, sepse ka pasur degë që kanë pasur vështirësi për ta mbaruar në kohë këtë proces, po ju them që 90% e degëve janë mbyllur, është dhe 10% që do mbyllet deri të shtunën, dhe kompletohet kjo situatë, kjo paket, le të themi, e bloku të parë që duhet të ishte mbyllur realisht në shkurt. Nuk ka në një ndryshim, në një qedim të madhë, nga 31-shi, 31 marsi, në 31... Qështet ligjore janë brënda kornizës, kështet tjesht një premdim politik. Nga 31, Basha shumë i bëri dhe shumë i që do t'i bëj një vit për para, po të paktën, ka një kapërcim shumë në madhë dhe Bashën që ka qënë në kohën kur i bënda aji, listat i qëndet dhe Saliu, pasurës 12, i qëndet Saliu, ja rëzon dhe gjusë në Saliu, këthej prap, i bënde, i shtonde Saliu, hiqe këtë vurë këtë tjetrin, edhe në këtë periud, Bashë i bënin, ta kam thënë dhe ta thimë prap, i kam bërë Bashë, jam viktim unë, këti dualiteti, unë dhe demokratët, që tjetër gjë dorin demokratët e Gjirokastës, e tjetër gjë ju qoj Saliu me Lul Bashën. E kuptova, mirë, ju thoni asë 31 prilë, asë në 30, ose prilë i faktikisht e kemi me 30 prilë. Jo, jo, unë, afatet janë... Gjithësësi, Zote Bejko, edhe kjo strategji e partijës demokratike... E kuptoj, por edhe kjo strategji, një vit para, a mos ndoshta ju po e shkoni në luft duke i treguar fillimisht armikut të cilat janë armët tuaja, në base... Do duhej pak më pak ko, në base jonorën 12, si që jemi mësuar me ato listat e fashën, po, e shqinë edhe këtë si një thik me dy presa? Jo, nuk e shofë si thik me dy presa, në kushtet bile, në kushtet e vështira në cilat gjendet Partia Demokratike sot, dhe ndërkohë që është një ambar i madh me vota, sepse është gjithë elektorati shqiptar i cili është i mërzitur me politikën e vjetër, prezantimi kandidatëve tanë, me imazhin e tyre, me integritetin e tyre, u jep kohë dhe mundësi që të takojnë gjithë qytetarët, t'i bindin ata, dhe të thyen gjithë muret e skepticizmit që kanë dhe Partisë Demokratike dhe kryetarët.